Rahmeti dhe bereqeti Allahut qoftë mbi ata që hanë këtë ushqim, mbi ata që përgatitin këtë ushqim dhe mbi të gjithë ata që gjenden në këtë vend. E lutim Allahun xheleshanu që ky ushqim, ky iftar që u dha për këta njerëz të jetë sadak për anëtarët e saj, familjet të cilët kanë sponsorizuar këtë iftar. E lutim Zotin xheleshanu që kësaj familje t'ia shtojnë nimetet dhe bereqetin këtë botën e botën tjetër, t'ia mundsojnë që të hanë dhe të pinë vetëm ushqim halal të cilën e ka leju Allahu dhe shpërblen për to. E lutim Zotin xheleshanu që prej kësaj familje të dalin njerëz dietare, atletar, dhe të na i mundsoj Zoti që të pim ujë prej kronit të Keutherit në xhennet. Si çdo vit, edhe në këtë vit, mesin tonë tjetë kryejmani i Bashkisë Islame të Kosovës, Vedat Sahiti, me bashkëpunëtorët e tij, me neve është edhe dekani i Fakultetit Islame, studimeve islame, Islam Hasani, po edhe Molla Xhela, cilët janë angazhu për me arrit me bo këtë iftar, më të bu spaku njëherë në vit muajin e bekuar të Ramazanit. Kam dhënë një zotim vetës që do të mundohem të jem prezent edhe në Medveç, edhe në Preshevë, edhe në Bojanovs, edhe shqyqër Zotit prej sa vitesh, asnjë Ramazan nuk na ka kalu pa ardhë, pa ju vizitu, pa qenë prezent edhe këtu në iftarin tradicional tashmë që e shtron Haxhi Misini, për çfarë jemi mirënjohës edhe falënderues edhe lutim Zotin që ta shpërblej me të mirat e tij. Po ashtu kemi qenë prezent edhe vazhdojmë të jemi prezent si Bashkia Islame edhe në Preshevë, edhe në Bojanovs dhe pranë vëllezërve tanë. Këtë e kemi obligim moral, njerëzor, fetar e kombëtar që të qëndrojmë bashkë me ju, të jemi bashkë me ju dhe të jemi aty ku na thret Zoti dhe ku na thret atë dhe ku na thret vata.